Kontrolloni gishtin e vogël të dorës tuaj tregon nëse jeni një lider i lindur. E keni vënë re ndonjëherë gishtin tuaj të vogël, është koha për ta bërë këtë sepse tregon shumë për anët e fshehura të personalitetit tuaj për të cilat ja vlen të mësoni. Gjithçka që duhet të bëni është të vëzhgoni me kujdes gishtin e vogël të dorës. Të dhënat që ai tregon për ne varen nga lartësia e tij, domethënë nëse je i barabartë me nëse te i kalon ose është më i vogël se vija e fundit e gishtit të mesit. Nëse arrini të njëjtën lartësi me vijën, atëherë kjo tregon se ju e dini mirë se kush jeni. Ju merrni vendime lehtësisht dhe punoni në mënyrë periodike, metodike përballë çdo vështirësie që ju del përpara. Ju balanconi mes ekstroversionit dhe introversionit dhe tregoni përkushtim ndaj qëllimeve tuaja. Keni vetë kontroll dhe përballeni me qetësi me kaosin. Nëse e kalon vijën e gishtit të mëparshëm, atëherë kjo tregon se keni lindur me aftësi udhëheqëse. Vetbesimi, vetvlerësimi dhe energjia juaj pozitive janë element që frymëzojnë të tjerët dhe ju keni një aftësi të shkëlqyer për të zgjidhur problemet. Ju jeni kreativ në natyrë dhe keni një mënyrë për të bindur gjithmonë të tjerët për mënyrën tuaj unike. Nëse është më i vogël se vija e mesit, tregon se keni ndjeshmërinë më të lartë dhe fshehni shumë mirë në shpirt. Ndonjëherë keni të vështirë të menaxhoni emocionet impulsive, por keni aftësinë për të kuptuar plotësisht nevojat e të tjerëve. Ju kapërceni lehtësisht pasiguritë dhe frikën e brendshme dhe jeni gjithmonë aty për të ndihmuar të tjerët.